Një ditë pasi në kuvendin e Kosovës, deputetet të vetëvendosjes votuan disa projekt ligje, ndër të cilat edhe statutin e ri të Universitetit të Prishtinës, reagoi Alianca për Armërinë e Kosovës. Kjo parti opozitare tha se votimi i projekt ligjit për Komisionin e Pavarur për Media dhe statutin e ri të Universitetit të Prishtinës pa pjesëmarrjen e opozitës nuk është shembull i mirë. Rekomandime kanë qenë në Senatin e Universitetit të Prishtinës me qëllim që të inkorporohen në draftin final. Pra i ka këto dy shkeli procedurale, por mos harroni në aspektin përmbajtësor është edhe më keq. Digniteti i njeriut që me Konstitutën e Kosovës është i definuar me të drejtat dhe liritë e njeriut me këtë statut dëmtohet rënd. Dresha i tha se statutin e ri të Universitetit të Prishtinës do të dërgojmë për shqyrtim në gjykatën kushtetuese. Si pas statutit të ri, rektor nuk mund të zgjidhet askush nëse ka ushtruar funksion partijak apo politik në 5 vitet e fundit nga dita e shpalljes së konkursit. Gjithashtu, statuti parashet që të gjithë atyre që në 10 vitet e fundit kanë ushtruar aktivitet të lartë partijak apo politik, të pa mundësohet zgjedhja në pozitën e antarëve në këshillin drejtues. Përveç kësaj, sekretari i universitetit nuk duhet të ketë të kaluar politike apo partijake, mirë po nuk është i specifikuar kufizimi i viteve, si që është përcaktuar për pozitën e rektorit dhe të antarëve të këshillit drejtues.